Mirbrana po i japim revistën televizive. E fillojmë sonte me një lajm të gëzuar që na bën të gjithëve të ndihemi të lumtur, krenarë të dhjerë e ballart. Largjësia e tij që mart nga ditët e Blendi Fevziut inshallah, mori në mes të Stambollit në Universitetin ITY titullin e lartë doktor honoris causa. Me qindra e mira bashkëtetarë dolën të prisnin largjësinë e tij te dera e kryeministrisë. Të lumtur që udhëheqësi ynë ishte bërë më në fund doktor. Me këtë rast, nga entuziazmi të gjithë shtynin njëri tjetrin në radhë dhe prisnin të vizitoheshin. Kush nga veshkat, kush nga dylli i veshëve, kush nga majaselli, madje njëri kishte marrë me veten edhe delen, duke kujtuar se largjësia e tij ishte bërë doktor veteriner. Pas grupeve armisore të zbuluara në naftë e ushtri, kohët e fundit vigjilenca që Shqiponje e partisë dhe pushtetit popullorë, ka zbuluar një grup tjetër armisor që ka luftuar për të përbaltur e për të hedhur poshtë arritjet historike të mamit parti. Armiku i rrezikshëm quhet Bujar Leskaj dhe është një agent i imperialistëve Ameriqen, CIA-s, FMN-s, OKB-s, BKT-s e të tjerë. A i rrjet nga një familje e deklasuar me gjyshin balistë, dhe në rinin e ti ka patur shfaqet huaja si që pli femrash dhe që përflitet se pi whisky e raki, por jo drogë. Elementi bazë që hodhi dyshimet ndajti si armik i mamit parti dhe largjësisë së ti ka denoncuar në prokurori udhëheqjes të lartë pushtetit popullor se gjoja pas ka ndëmtuar ekonominë e vendit me disa qindra miliona euro. Ne i themi armiku të mamit parti, se dim që keni hapur tunelet të nëndeshme por zyrave për të komunikuar me imperialistët Ameriqen dhe satrapin Sali Berisha. E nëse ju na keni në gryk të pushkës, ne ju kemi në gryk të topit. Nxënësi i dalluar i bashkimeve profesionale që vjen çdo ditë në mësim me shami të hekurosur e thonjë të prerë, ka paditur në këshillin pedagogjik dhe tek mësuesi kujdestar shokun e bankës largjësinë e tij, që i kopion shpesh provimet dhe detyrat e shtëpis, pasi vjen i papregatitur dhe me thonjë të paprerë. Si çdo kopjac i keq, nuk arrin dot të marr konceptin, tërsin, si ai që kopion provimin, kopjac. Kopion një rreshtu e një rresht aty po s'kupton asgjë, i cili nuk e mban dot shtëpin me miell hua. Kopjac. Me entuziazëm të madh e të papërshkrueshëm, antari i Komitetit Qendror dhe të mamit parti, politologu i shqyer, më falni, i shquar Taulant të Balla, i shkolluar dhe i arsimuar në qytetin historik e universitar të Librazhdit, i cili për nga kultura rivalizon me Firencën, Romën apo edhe Londrën, ka shpëtuar qindra makina dhe televizor të bashkëtetarëve tanë, të cilat do të videshin në rast se do të ndërpritej droga. Po mos ndahet metadoni, gjithë këto çuna që i shefti, që të duken çuna të tur, çuna të mirë, ne nga mas kësaj ore do fillojnë thyn makina se duan blejnë drogë. Metadoni ne na ka dhënë shteti, ai është mush për veten e vet doktori. Gjithë këto makina, gjithë do të dëgjojnë që do vinë, gjithë këto çuna do i bëjnë. Se s'kan ku do i gjejnë? Ku ta gjejnë? Po mos lini metadon sot, do shkoj o do marr televizorin e shtëpis, o do thynë një nga këto makinat. Do bëjmë gjë. Do bëjmë gjë, o do vjell, o do bëjmë gjë në shtëpi. Do vdesim, vdesim, shtrimi këtu, o mota jemi ujë ndjerë. Tash them fuduar se si jemi, tash them un po spi vate, un spunoj dot. Më balla i Taulantëve ishte shumë i lumtur kur deklaroi se armiqtë e klasës duhet ta bënin vet testin e drogës e të diabetit, ndërkohë që ai vet do të bënte një herë në dy javë testin e shtatzanisë, pasi po i lini burrat shtatzan, po i lini burrat shtatzan, burrat shtatzan. Duke i uruar një shtatzani të shëndetshme, më falni, duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë!